giù una memilia, una curpilipe, stompi giù una. Costa Kim. Kim. A kon ai gjon? Jo, la s'ka gjo. Mu. La s'ka normal, ma si nuk është kema këtu? Bol mire lidhe me la plak. A ti ku dresh në shku mraj kopil? A? Ku me dit? U, pa e te ko shku atje në Zahaq. Po. Zahaq? E pës një reqa ma ka tje? Ne, se së më rënsi. A si? A i ke morë gazetat e sotit? Po, la me t'kallu drejt krejti kom bli. A shku bjerë plakut, hajtë. Si kom plak? Si kom krejti gjujta. Pse mre? Për qërtu i gjujta plak se sen të s'kish. Veq argjova pare pa lidhje. Veq, hala rezultatet s'kish shindal, hala kur gjë të reja nuk kish, veq mi pak ta deputete kandidat ton të zgërdi e të ishti durdi këti. Plak që ato i parë që sa mo. Se qëka shtishin këti? Qërë qëka shtishin? Votat mre plak, votat? Ku. Pa dja kon dita e votimit, ha? Po dhe plak, pse ku për nante? Që. Plak? Veç më së më thuj që nuk je dalë në votime. Jo, pa shatërëni. O, jo? Jo, që pja jo? Po, pas në harru, pa qështë jo, asi. Po, plaku njerë, si jam dalë. Demek që ka shpejt paharoj zhëtë ja? Po, bre. Hajde, ren, hajde. Që në s'fa qashtë të t'i dhe man? Më mirë, plak që po të thamë. Ishala nuk e merë vesh drejtori djaliat që nuk je dalë mi a jep votën, se kryt ka me ta... Jo, mre, për nuk ka me një a i heq. Që nuk ka me një, për që po bëllë më vaki janin? A ti keme kalzua? A një shumë drejtuat plaki me gjesht, ta man puna mërë plak që këtë në kalzua, për a disa njeri o këto që mund me shpërnda informata. O këtë nuk është kërkush, o hajban, vesh unë e ti jemi. Ani kur të shetë drejtori që veç dy vota kanë dalë edhe të shetë që nuk ja ke jebë votën. O, aj, as dy vota si mërë se ti me në Allah, as Eva se votën. Për që se votën Eva ta unë jam i sigur, po vota i me njëra e sinqerta edhe sigurisht aj që e ka votu vetën. Se sa për Evën, ma që fardi mërë për Eva se votën. Qka thot Eva diqka? Qka? Kushtë thot Eva? Jo, thot Eva, s'ka votu, diçka, qka thot? Jo, mërë drejtor, ta man puna, veç ty kove të fundit, krejt koka që tu ka mursh me vota e sanet, se ta man puna na me folë qashtu, diçka. Po, jo, unë e thash, se abdenti që u vonove, që thash, unë i thash plakut, Eva se vonan, po, Eva se vonan, drejtor. Qashtu. Se po dukësh shto djali jem, qa ke? S'ke fjetë të natën, a? Të natën, babë, nuk kena fjetë. Kena festu, mrom, dejnë me njës. Për një me drejtor që fitoj Milani, a? Për qëfar Milani, a bëllën? Po puna zgjedhjev. Qy? A jë ndajlë rezultatet, a? Po jo, babë. Tereni po na thët që i kim shumë mirë punë. Ose të partë, ose dytë, babë. Shumë mirë i kem punë. Bol fështirë, valla. Qështë dhe? Kush, qështë, unë asë që folla, kështë të rëbën, kur gjë? Thesh, shumë fështirë, diqka fështirë, qka the? Kush më në thash që shumë fështirë? Unë nuk thash, jo, unë nuk thash shumë fështirë, unë e thash që sa mirë, po, që sa mirë. Mirë, bro, mirë, kur kikë si për krasë, mirë është. Kur kikë si për krasë, po.
Apollon, vrap, vrap ka një kafe, bine, hec, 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 hec. Fritor, ta mam puna, ku mos mjau pru juve kafën, e veç juve ju kam qenë. Veç, falni, drejtor, mos mi ki para se shdo filgjona dikon spital, bre? O, pse, o, Ilios, kanë që ta filgjona e meta? Alla, drejtor, me t'kallzu drejten, mështeria, halapa e pi kafën, filgjonin pi gotë, rrët, pëtut mi a kapë, me shku me të la, me t'i gjitë kafën tjetër, se s'po ka filgjona. Ja, po, vallaj, se krize ma dhe bon. O, zotri deputet? Ilios, a keni nëj sena? Po, mërë qysh jo, e që më stani se të fitu me ki. A, dhe ti po thua? Po, mërë qysh s'po thëm? A, po lënë? Vrap, na i siel nga një raki. I, jo, jo raki, jo, jo. Na i siel një shampanec. Hec. Shampa qka? Ku ka më rasi sana në Kosovë? Ka një raki, hec. Po, drejtor, ta ma puna, më zëmë zëj që më ne bi rakin me njerë, më për qatë punjëm të ke vodit. E që ta filgjona? Pse në filgjona për që trakia? Ha? Po t'is pas ke faqë i putuha që i kanë t'i filgjonat, mas i qëtë gjithë që kanë ta. Nuk pa qëtë gjithë që kanë ta, pa t'u i lapë më thehen filgjonat. E po duhet më thy ka njëherë vilonat, edhe duhet me ble filgjona. Shë, ti plakadani kështë po fulli meqëm, une vesh me metën pasar të nditën t'u ble filgjona. Shkërë me rakia? Ha? Ka dal, drejtuar më sunë dhejse, pa i gjithë filgjonat kërka nuk kom shkue. Ruj si që kënejti kam ure në kohë. Plakadan? Plakadan! Hash kështë atje, mos jënë hinë në banarë. Hajë tu pek tu. Qërë njërë. Nuk më përnë! Së për që këtë më ardhën mi. Jo, vëllë, së të kohë kanë nërë banarë. Au, po jo, mani, me apo këshu se të kjo shku në dhumë të fati. Qysh kanë shku? Pa ta filgjonat nuk mujnë me shku vet? Aaaa, ti pas ke pa në dhëmë të fatit! Hani që? Diaspora TV me Selinë Shoba për pranimin e sinjalit të koalicionit në përmjet pakës. Ha, Apollon. Shumë mirë bona që erdhe. Pse? Që ke të bua fat? Shumë ka marë malli për ty. Edhe mu, ala fadjali, me t'kallu diqka drejt, bash mosh, më ka marrë mali për ty. Mos mi ke pa do filgjona ku i kam. Edhe përdo, nuk e di ku i kilon. Kom pas milion pas që të dikon. Po mos i ki qune i ka tjetër, apo dhe? Pse pre fofol pali dhe ku mu i mi qut dikon tjetër pas në spital? Po, bile me t'kallu drejt, par djetë ty për herë të fundit kom pru kafe që për nejse. Ti se pin kafën një filgjani. Ti e dina përdojnë që unë e pin tas. E di që e pin tas, po bashkë kurë së një rarë fije, pëse mëre e pinën tas? E pin tas apëllon se filgjonat nuk mujnë mullo a mirë. Filgjonat? Dhe me ku s'piloj mirë? Po ti a e din mëre sa detergentin e qesën në ta filgjona, a e din? Mirë, me qëfar uj pra i lanë ti filgjonat, hajt? Me uj kristal, 100% i pastër, uj qeshmës. Uj i qeshmës, kristal i pastëra, uj kristal i pastëra, a di mëre uj qeshmës, farë kimikali mundet me pasë, a di për shemëll se molekulat... Po të gjithë, gjithë. Mosë maj ligjerata këtu, po veç për gjithu, a i ke pa filgjanat a ju? Apollon, nuk e di qëfare mujnë më konë. Filgjanat nuk përdin që... Po, qëfar janë? A, po që... Pa këtu... Filgjanat janë si... Po filgjanat fat... Filgjanat kafës... Po, filgjanat kafës, po mujnë me pas për shemë, mu më konë lojet të ndryshme të filgjanave. Qëfar lojet ndryshme të filgjanave? O, fat jali, 1 milion herë mi ke pa filgjanat të banaku që i kam... Filgjanat kafës... E, po tash nuk i ki, mo? Po, dhe? Po, po dhe, nuk i ki. Po dhe? Po dhe?
Shujdem, Apollon, shujdem televizion. Hajde dhe mo, politik, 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 për ditë për natë politik, që to ma kam pru shpirtin. O, jëmë të i pritë rezultatet e zgjedhjeve. Ej, një me, të një mos po fiton drejtori, a? Drejtori? Kur më armore drejtori me politik, qysh me fitua e zgjedhje? Parjede, paj, qysh për mëndon të votat me fitu sot për nesër? O, veç fatë më zua betë që herifi ka ime njerës të fortë në politik. Ngëmuti. Distributori vetëm i autorizuar i sinjalit nëpërmjet sistemit. As pragun e zgjedhjeve s'kam i kalu. Se më repothu, po ai vitin e kalum pa të marrë bag i vota? Nuk ka rëndësi, ajo vitin e kalum është kaluse. Një emër. E, a pa të punuti që tu? Ku, spitala? Ju më prehen në pasion, e pa të punu? Ja, po, këtë më peshen këm punu, shumë të fort janë këta. E, që au boti që e la? Që edhe? E la, që dhe me këmë mos po qeli biznes. Se nuk qeli frizer? Këmë më nëshë më rëtimi bo konkurenc pasionit? A ti sa të fort janë këta? Po, po, jo, shumë janë të forta. Mirë dita fatë. Vëllon? Ej, mota mere, mos mi ke pabre dikun do fil gjonat mi të kafës që i kam se kërka nuk po muj mi gjithë. Jo, vëlla, plon, si kum po. Aj, vëlla, sari, ju në që të pali dhe pëqona pilypi fil gjonat, se për një me shumë kesh komet pa ta. O, Apollon, për... pse për spiqet në tasa si kur mu? Hajte, fatë më stanin se ty në tasë ta qesë. Drejtor, a e njëte mërë qka tha fati për ty? Qka tha mërë qka tha? Qka? Ku, së më përpësoj? Dhe me kësi pas fatit, a i tha që asë pragun nuk ka me kalu partia e drejtorit. Fol, çka ki kundër meje, fol! Kundër teje? Po të kundër meje! Çka ki kundër teje? Ho, ball, më përgjigje me pyetje në pyetje! Përgjigju me përgjigje! Me çka? Kak! Pa pyetje! Çka ki pyetja? Kak! Pa pyetje! Çka ki kundër meje? Çka? Kur gjoa, drejtor, unë kam mendimet mira kundër teje! Kam mendimet mira për ty, drejtor. Unë nëse kam mendimet këqija, kam mendimet këqija për kemën. Që me kemën? Qa keti kundër ti njëri? O plakën, o drejtor, unë ty të respektoj shumë për që ato onë vi këtu në spital. Ani ko për që ato ti vjerën të në spital, ti këtu vjetë në spital vi që ki papare. Në papare, po drejtori mërë më ka mundësu më orë papare në spital? Po të më të ku mundësu më orë papare, po të bëj mira dhe ti bëdel bëvull kesh për mua, po? Pra pyke me pyke. Po Apolloni ka fon. Apollon? Qka Apollon? Apolloni kurgjë nuk ka tonve që ka kaldu të vërtetën që ata që më të timu për drejtorin që Demek as pragun e zgjedhjeve nuk ka mujt me kalu. Qka ki kondër meje? O drejtor, po nashta kjo është mendimi i ti që shkan me vetu njerëzit, nuk është e thonë që kjo qashtu menon për ty? Merushe! Qka keti kundër djallit të më drejtorit? Ha! Ha! Fol, mere, fol! Jo, more, une jo, pasha zotin, une jo, une jëm për ty drejtor që ti kemi fitu, dhe kemi fitu, qka dimre qka ka kjo budala kundër teje? O, drejtor, unë ka mëndimet mira për ty, qka dimre, që shi ka dal Apollonit kjo fjallë prej guje, qka dimre? Që? Mora ti për zgjedhjet nuk janë kryesh, ka din ti për zgjedhjet. Ku i mora ti lajmet, ama se ke ti në njërin KCZ, që po i din ti, a? Jo, more, po në KCZ e ka Apolloni dikon të katunit vet. Po, kush më? Oh, hënive të katunit, që ka mërë unë lidhje me katun, lidhje s'kam me katun unë. Kysh? Valla, Apollon bashkë katonari.
Nuk e kam kërgjo, unë e të katunit e kam ato është stërgjyshit tem, larkë. Ja, apullon, thire të vetëm që ka ndodhë. Pasha zotin, drejtor t'i edhin që për t'u i kësha thiri, me njerë e thiri, pa i nëzo, në që t'arsoj me zgjedhje, me se nëzo, në su ne marim. Ja, ja, thire edhe për veti, ma loj edhe që në bone nuk e thire, apo mërë veti? Apo, a? Hajtë pra plakush masijin atë e votat, kalzonat që shkallove në votime, jo, jo, pon, a kesh të lovija, jo, a? Apollon, thire vla të vesëm që ka ndodhë, që është puna, thire. Hajde. Hajde, qo. Hajde, hajde, hajde. Hajde, vrap. Hajde. Fat! Që shë vojt pa me? Që shë e lëshon fjallin pa lidhja ashtu? Motra mire, t'lutëm. Hajde, shkojnë për përgjellit, marrin vesh edhe na përgjellit. Hajde, përgjellit, shumë. Qa u bëni këtu? Që qka u bo? U e cullu se rezultatet. Allo? Allo Gjevdet? Apolloni ëtë? Qështë kom loq? A e mirë o kush? A, që sa, a, ko, po, valla. Ju kina lodh, valla, si vjetë, ju kina lodh. Kujna më rëpis njel, te? Pa? Po, e bashkë, valla. Me të regu, a din qysh? Vjetë kini vitu, 100%, ato e më papo, kom për shdy pjen qëllë, si vjetë, dika, i kini ato, kini mu bo kampiona, thjesht. Po? Qysh? Po të ngoj, po të... Aha. Unë bre! Po? A din qysh? Ngom kush? Kështu, deshta me t'pyt bre? Puna e rezultateve. Po? Qysh cilat rezultate? Zgjedhjeve dhe te? Po? Aha? E për drejtorin tem? Po? Aha. Ani, mirë shumë, falemderit shumë prej teje, Gjevdosh, staroj kitë mirë. Ani Gjevdosh, hajde po të përshëndes, faleminderit shumë, ej, mos haro, kina mi uso si vjet futbol. Ja, nalja me njerë të e lashë për vëllë. A nuk e dvete përfil Gjona, a? Qysh mërë me pyt këta përfil Gjona, po, si kom shërby këti kur? A, bolan, që ka thënë për rezultat, që tha? Që tha? Fulë më dhe më falë! Po, në tha nuk ka, se pyta për filgjona, kalëzë mërë ku mi marë paret, mi ble filgjona. Që mi marë në bankën ekonomike, kredi merë dhe i merë. Apollon, qka tha për rezultat gjithjet? Qka tha? Aha, për rezultat? Po. Qa tha mërë, Apollon, qka tha? Shumë mirë i keni punë, tha! Apo, e so përqinë, so përqinë i kështë në morë? Jo, përqinëtje nuk e dike valla drejtar bashkë sa hakve që më tha pej matë mirëve, tha jeni! Tha, ka shantë, kini fitu që shumë, jatë partë nëse jatë partë rasishtë, dytë gjithë qyshë, po më parlamet në isi! Bravo! Urime! Bravo! Shumë mirë! Falimderit, shumë falimderit!
Shumë falinderit. Mm-hmm. Edhe sonte do të festojna ma shumë se mbram. Normal. Po shkojmë na po rregullohem edhe do të kthejmë shumë shpejt. Shumë falinderit. Jaraman, posh për një animer ka fitua? Shëti posh për një, po qëfar të fitu me mëre kjo, po zgudzojsham i thonë në sy që ke hup se ma kesh këput kryt.